është bukur të takohesh në ditë të tilla kur jepen vlerësime të merituara. Vlora njihet për të shkuarën dhe të tashmen, për kontributin e madh në ngjarjet më të rëndësishme të vendit. Kontributi i vlonjatëve ka qenë spikator në të gjitha fushat, jo vetëm të historisë, por edhe të artit, kulturës, të sportit, të mjekësisë, bujqësisë, të drejtimit e të tjerë. Këto kontribute nuk kanë qenë vetëm në nivel lokal, por edhe kombëtar, edhe ndërkombëtar, për të cilat ne jemi krenar dhe mirënjohës për atë që ata kanë dhënë për Vlorën. Kjo është edhe arsyeja pse ne jemi mbledhur sot nga Këshilli dhe Bashkia Vlorë për të nderuar dhe vlerësuar kontributin e tyre të madh në të gjitha fushat e jetës. Sot ne do të nderojmë me titullin e lartë qytetar nderi të Vlorës, zotrinë Hajro Limani, Qemal Balla, Irfan Brehu, Elham Shara Pazdeke, Viron Toska, Hysen Senan. Tani le të ndjekim një insert për zotin Hajro Limaj. Me pranisht të Vlorës, nga një familje me tradita patriotike dhe vlerësuese. Babai Meno Limaj për 23 vjet ka qenë kryetar i Këshillit të Vranishtit, mban titullin qytetar nderi për komunën e Vranishtit dhe medaljen Mirlonja e Lapis. Arsimimi. Shkollën shtatëvjeçare e ka përfunduar në Vranisht derisa të mesme e nisi në gimnazin Aridemin e Vlorë. Shkollët e larta. Në vitin 1971 përfundoi me rezultate shkëlqyera Akademinë e Forcave të Toksore të Tiranës. Në vitin 1972-1975, përfundoi studimet në shkollën e lartë të zbulimit informatik dhe të gjuhës turke në Universitetin e Tiranës. Studime pas universitare. Në vitet 1984-1987, u dha me sukses 4 provimet shtetërore para doktoriale. Në vitin 1993, përfundoi shkëlqyeshëm studimet pas universitare, master për gjuhën turke në Stamboll, Turqi. Në vitin 1994 vazhdoi studimet strategjike në Akademinë e Sigurimit Kombëtar në Stamboll, Turqi. Në vitin 1995 përfundoi Akademinë Diplomatike në Ankara. Gjuhët e huaja. Zotron 3 gjuhët e huaja: turqisht, anglisht dhe italisht. Detyra. Në 1975-1979 kreu detyrën e analistit të shteteve objekt zbulimi në strukturat të drejtorisë së zbulimit informativ të Ministrisë së Mbrojtjes. Në periudën prej 1979-1988 ka kryer jashtë shtetit detyra të rëndësishme të zbulimit strategjik për Ballkanin dhe Mesrin. Nga fundi i vitit 1988 deri në fillim të vitit 1992, u rikthye në APD me detyrën e shefit të degës operative dhe të informacionit të shteteve objekt zbulimi në njësinë e zbulimit strategjik Tiranë. Në shtator 1993, emërohet shefi i degës së bashkëpunimit ushtarak Shqipëri-Turqi dhe përkthyes i gjuhës turke në kabinetin e ministrit të mbrojtjes. Në dhjetor 1994, emërohet atasheu i parë ushtarak i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Turqisë. Në maj 2000, u rikthye në avdhenë detyrën e këshilltarit të ministrit të mbrojtjes për marrëdhënien ndërkombëtare dhe të integrimit në NATO. Në mars 2001, krijohet Instituti i Politikave të Sigurisë Kombëtare dhe ai zgjidhet drejtori i tij. Gradë. Në vitin 1994 mori gradën e lartë ushtarakët kolonelit. Në vitin 1997 mori gradën e lartë diplomatike të ministrit këshilltarit. Titull. Me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë Këshillit Qarkut Vlorë i dha titullin personalitet i shquar i Qarkut Vlorë, ndërsa Shoqata Kombëtare Lavria i dha titullin personalitet i shquar i Lavrisë. Publicistika. Në tetor 2004 votoi librin Bota Shqiptare dhe Siguria Kombëtare. Në vitin 2012 librin Vitis Ankaras dhe Tiranës në dy gjuhë, Shqip dhe Turqisht. Në vitin 2013 librin Në kërkim të demokracisë kushtetuese. Në vitin 2014 bashkautor për librin Historiku i Vranishtit. Në vitin 2016 librin Një karrierë e suksesshme midis intrigash dhe rrezikesh. Nga vitin 2002 analist dhe komentator në rreth 1200 shkrime në gazetat Shekulli, Panorama, Balkan, Koalion dhe Metropol.
komentator dhe analist në debate televizive për zhvillimet kombëtare dhe ndërkombëtare. I martuar me zonjën Merdi Frash, rritë nga familje madhe e Frashëllimëve të përmetit, rritën, edukuan dhe arsimuan shumë mirë dy fëmijë, vajzën Aurora, e cila përfundoi arsimin e mesme dhe studimet e larta në Fakultetin e Farmacisë dhe Teknologjisë së Prodhimit të Ilaçeve në Ankara, dhe djalin Arditin, i cili përfundoi shkollën fillore dhe të mesme në Ankara, ndërsa më pas u diplomua në Fakultetin e Shkencave Kompjuterike nga Universiteti i New York në Tiranë. Për të përditshëm në nipin e parë nga vajza Amare. Zotja Jerodima është një personalitet i shquar i cili ka bërë emër në tri fusha të rëndësishme, në zbulimin strategjik ushtar. Në periudhën e luftës së ftohtë në vitet 1975-1990, ai ishte një nga aktorët të rëndësishëm të zbulimit informativ ushtar, periudhën të cilën për 9 vjet rresht ka vepruar në thellësitë të shteteve objekt zbulimi, e të cilat në atë kohë vlerësoheshin se përbërin kërcënim dhe rrezik shmëri për atë dhëmë dhe kombin tonë. Si një zbulus strategik me aftësitë e larta profesionale, a informonte udhëheqjen e lartë të shtetit për organizimin, përbërjen, distopimin dhe veprimtarinë kushtarake të Italisë, Greqisë, ish jugosllavisë dhe veçanërisht të flotës së gjashtë amerikane dhe flotës sovjetike që rivalizonin në njëra tjetrën me ujrat e Mesteut, detit Jon dhe detit Adriatik. Si një rok i eshtu ka punua në një front tepër të vështirë, ku për realizimin e misionit duhe një vendosmëri dhe përkushtim i jashtëzakonshëm, si dhe një vigjilencë e mbretë për të shpëtuar agjenturave të huaja. Pavarësisht nga sistemi politik që ishte në ato kohra, zoti Hajro Limaj me informacionet dhe buletinet informative që përgatiste për zhvillimet politike dhe ushtarake për shtetet objekt zbulimi, ka dhënë një kontribut të rëndësishëm për mbrojtjen dhe sigurinë kombëtare. A është një nga kuadro penal që ndyte me sukses të plot dhe pas një njën atë periud shumë të vështirë jashtë shtetit, periud e cila e konsolidoi plotësisht me virtyte dhe vjera të veçanta kombëtare. Kishte edhe shkaku që ajo rezistoi dy sistemeve dhe u vlerësua me vazhdimësi nga të gjitha qeverinë që kanë drejtuar mendin. Atashe ushtarak në Republikën e Turqisë në mbrojtjet e integritetit të Shqipërisë dhe qeverinë e Kosovës. Për 10 vjet rreshtë në periudhën e viteve 1990-2000, kolonel Hajro Limaj ishte diplomat i parë ushtarak i vendit tonë që punoi për krijimin, zhvillimin dhe konsolidimin e marrëdhënieve politike ushtarake në Republikën e Turqisë. Kjo ishte një periudhë tet intensive dhe kritike për vendin tonë për nga zhvillimet politike, reformat në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në forcat armatosurare. A ishte përfaqësues i ushtarakit Shqipërisë në Turqi në një periudhë shumë të rëndësishme nga roli që luajti shteti turk në vitet e para të tranzicionit, por veçanërisht për rolin që ky vend mori për kapërcimin e krizës së rëndë politike të viteve 1996-1997, sidomos për rritjen e sovranitetit dhe tërësisë territoriale të Shqipërisë të kërcënuar nga fqinjet dhe për pjesëmarrjen direkt në operacionet e NATO-s për shlirimin e Kosovës nga genocidi serb në vitin 1999. Me fillimin e vitit 1997, kriza e bankave rentiere në Shqipëri u kthye në një revolt të papërmbajtshme. Media botërore fliste për një plan të ndalës së Shqipërisë, nga Vjosa e poshtë në influencën greke dhe pjesa në veri të saj në influencën serbe. Për ballë këtij rreziku, kolonel Limaj me takimet e niveleve të larta i kërkoi shtetit turk të deklaronte qëndrimin e tij zyrtar për ballë këtij rreziku që po përjetonte Shqipëria. Në këtë kuadër, me datën 17 mars 1997, Kryeministria e Turqisë, zonja e hekur, Tan Suçile, i deklaroi të gjithë botës se Turqia nuk do të qëndrojë spektatore ndaj përpjekjeve për të coptuar Shqipërinë. Për rrujtjen e tërësisë territoriale të Shqipërisë dhe zgjidhjen e një kohë sa më të shkurtër të krizës, qeveria turke ka intensifikuar veprimtarinë e saj në interes të Shqipërisë në NATO, Kosovë dhe në organizmat e tjerë ndërkombëtare. Turqia është gati të zërë vendin e saj në çdo forcë dhe kombëtare, apo në çdo projekt që do të hartohet për këtë qëllim. Gabimi që u bë me Bosnjën nuk do të përsëritet në Shqipëri. Me këtë kuadër, Turqia do të japë Shqipërisë të gjitha ndihmat e nevojshme si në planin politik dhe ekonomik, ashtu edhe në terrenin ushtar. Megjithatë, situata në Shqipëri jo vetëm që nuk përqetësoi, por në rajonet e veçanta është tepër e tensionuar. Shtypi turk ato ditë akuzonte qartë greke se po punonin me një plan të paraprgatitur për realizimin e skenarit të vojë epidemike. General Karataj, shef i shtatë madhurisë të Turqisë, si lider ushtarak për takimit me kolonel Limaj, e informoi kryeministrin Çillit për kërcënimet të reja ndaj Shqipërisë. Prandaj në 29 mars 2010 ditë pas deklaratës së parë, Çillit deklaroi me vetësmëri para medias dhe botës se Turqia është e vendosur të ruaj integritetin territorial të Shqipërisë dhe nuk mund të çëndrojë pasive ndaj ngjarjeve që kërcënojnë coptimin e Shqipërisë. Përpeksimi situatës e Shqipëri është i parejushëm dhe do t'ishte tur për Europën, pra dhe nga anë e saj, Turqia është e gatshme të bëjë gjithë shka për stabilizimin e gjendjes në Shqipëri.
por invazioni hapur dhe i kamufluar i shteteve që përpiqeshin të acoptonin Shqiprin, nuk po jepte shenja ndalesë apo tërheqjeje. Kjo e ridetyroi zonjën Çillër që me datën 17 maj 1997 të deklaronte para gazetarëve se dëshiroi të tërheqë vëmendje veçanërisht në disa probleme që kanë të bëjnë me Shqiprin. Nga fundi qershorit do të zhvillohet zgjedhje, po paralajmërohet edhe një opinioni publik botror. Asnjë të mos përzihet në punët e brendshme të Shqipërisë. Armët që e marrë për atë ose ka arsye do të dorëzohen për sa të jetë mundur me njëherë autoriteteve kompetente zyrtare. Demokracia është zgjidhja vetme dhe zgjedhjet janë zgjidhja vetme brenda saj. Dëhyrjet në zgjedhje, dëhyrjet në punët e brendshme janë probleme që do t'i kapërcej secili. Ne këtu kemi 800 ushtarak të sigurisë të ushtrisë tonë. Në këtë kuadër i uroj edhe një për përgatitjet e suksesshme që kanë bërë. Ju shëroj se Turqia në të gjitha platformat e luftës për demokraci që janë të nevojshme qoftë brenda vendit, qoftë jashtë vendit, do të vazhdojë të angazhohet si në kuadrin e organizmave ndërkombëtar, ashtu edhe në kuadrin e ndihmave ndërkombëtare. Për kushtimi, aftësia, diplomacia dhe këmbullja e kolonel Limajt e bëri Turqinë të ishte shteti i cili dha ndihmën dhe investimet më të dukshme nga të gjithë partnerët e tjerë në fushën e politikave të mbrojtjes, të arsimimit dhe kualifikimit të të gjitha niveleve të ushtarakve shqiptare, të organizimit, stërvitjes dhe pajisjes në mjetet dhe logistike më bashkëkohore të brigadës komando dhe të batalionit të trupave speciale. Turqia asistoi dhe pajisi me armatim dhe mjete bashkore Gardën e Republikës, rindërtoi bazën ushtarake detale të Pasha Limanit dhe Akademinë e Forcave Detale në Vlorë. Rindërtoi dhe solli në standardet e NATO-s bazën ushtarake ajrore të Kuçovës dhe modernizoi punëtorin ushtarake. Ndihma dhe mbështetja e shtetit turk për Ministrinë e Mbrojtjes nga viti 1992 deri në fund të vitit 2000 ka qenë mbi 60 milion dollar. Në Turqi nga viti 1992 deri në vitin 2000 janë arsimuar dhe kualifikuar nimi nxënës, student dhe kuadër të lartë ushtarak. Me qindra nxënës kanë studiuar për 9 vjet. Studentët e mjekësisë ushtarake kanë studiuar 7 vjet në fakultetet dhe 4 vjet në kualifikimin pas universitetit. Nga 4 vjet kanë studiuar studentët që ndoqen akademik 4 vjeçare të forcave toksore, detare në ajrore dhe nga 2 vjet oficerët që kaluan në akademinë e shtabit të përgjithshëm e të tjerë. Dersa në Shqipëri nga 4 ushtarak turq janë servitur dhe trajnuar 3491 ushtar në oficer dhe oficer shqiptar, kryesisht të trupave komando dhe trupave speciale. Nga vitin 1993 në fund të vitit 2000 janë kuruar dhe mjekuar falas në spitalin qendror të ushtrisë katë në Ankara 400 ushtarak ose pjesëtar të familjeve të ushtarakve të forcave të armatosura të Shqipërisë. Rigjallurimi në bashkëpunimit politik në fushën e mbrojtjes dhe ringritje në forcave të armatosura të Shqipërisë bashku me Turqinë. Mbas ngjarjeve të vitit 1997, kolonel Hajro Limaj e filloi me kryeministrin e qeverisë së pajtimit kombëtar Bashkim Vino dhe e konsultoi në ardhjen e zotit Sabit Broka në krye të Ministrisë së Mbrojtjes. Kosova. Politika e genocidit Miloševićian për shqiptarët e Kosovës ishte bërë një realitet tronditës edhe për mbar opinionin publik ndërkombëtar. Konfliktet ishin kthyer në një fushë betaje, ushtria serbe kishte mësimë të katër anët e Kosovës për ta vendosur atë në diktaturën ushtarake. Populli dhe forcat e ushtrisë së shtrimtarë të Kosovës kishin nevojë urgjente për mbështetje ushtarake. Presidenti amerikan Bill Clinton ishte në dilemë të firmosë të dekretin e ndërhyrjes ushtarake në Kosovë apo jo. Tirana ndodhej në një moment kritik. Prishtina i kishte drejtuar sytë dhe veshët nga Mendrevu, por edhe Shqipërisë asnjë shtet që pretendonte se ishte aliat nuk i përgjigjej pozitivisht. Kryeministri Panderi Majko e ndjente përgjegjësinë historike të Tiranës dhe kishte bërë lëvizje të gjithë arsenalit e afërt politik dhe diplomatik. Në 29 mars 1999 nga Tirana, ai urdhëroi kolonel Limaj të realizonte një takim urgjent me kryeministrin turk Bülent Ecevit. Për 15 minuta atashe ushtarak i Shqipërisë u takua me kryeministrin turk dhe i transmetoi mesazhet e kryeministrit Panderi Majko. Ishte goja ti se shpretendim të kishin sebet në zonat veriore të Shqipërisë ku ishin sëlluar trupat e ushtrisë qëtërimtare Kosovës dhe këte përdojnë si pretekst për të hyrë në thëtësik të vëndit tonë. Gjithashtu, Shqipërinë Beograd i akuzon të prapsirin ajrore që i kishtë dhe në përdojnë avionet të zbulimit e NATO-s. Pra, Shqipëria në të moment mund të përfshije një luft. E kërë thana, qeverisë toni bëjë të përforcon të kufit dhe të vendosë të negatishmëri njësidhere parë të ushtarake, por i mundoni pajisit ushtarake të nevojshme. Kolonel Limaj ndiqte me shumë vigjilencë këto zhvillime dhe zbulojë se ekipazhi i flotës ruse ishte kaluar në alarm. Ishin ditët ku ushtarakët e lartë rusë kishin ndërprerë të gjitha kontaktet me NATO-n, si dhe kishin tërhequr përfaqësuesin ushtarak të atashuar me shtabin e NATO-s në Bruxelles. Lëndi për kalimin e flotës ruse në detin Adriatik krijoi shqetësime serioze edhe tek drejtuesit e UÇK-s, të cilët hyjnë në lidhje direkte me atashe ushtarak të Shqipërisë kolonel Hajro Limaj në Ankara për të gjetur rrugët e bllokimit të kalimit të flotës ruse në Adriatik.
Në këtë patë, kolonel Lima informon të Ministrinë e Mbrojtjes nga data 19/28/1999, në ujrat e detit e zidë të zhvillot stërvitja aerodetare me pjesmarje në anijeve të flotës detare ruse të diskopuarën e briket e detit e zidë dhe flotave detare të Ukrajinës. Me një komunikat të komandantit e flotës ruse të detit e zidë, theksuat se stërvitja do të realizot një kohë ku në Balkan po përjetohet një krizë nërvitje. Në këtë stërvitje do të marrin pjesë 30 anije luftarake, avion të ndryshëm luftarak dhe 700 trupat e flotës ruse dhe të Ukrajinës. Gjatë stërvitjes do të bëhet qitje me raketa dhe artilleri, si dhe do të organizohet operacioni i minimit, operacioni i zbatimit dhe operacioni i shpëtimit anijeve. Burimet e flotës ruse ka njoftuar se në kuadrin e stërvitjes anije do të mund të kalojnë edhe në detin Mëzdhe, por nga burimet e besueshme ka mësuar se kjo lëvizje aktualisht nuk do të realizohet. Distopimin e flotës ruse në Adriatik e shqetson të shumë edhe NATO, pasi në raketat dhe artillerinë kundër ajrore të instaluara në bordet të anijeve, do të goditeshin avionet luftarak të sare. Një përplasje e tij luftarake do të zgjeronte dhe zëdhonte krizën e Ballkanit dhe më rrezikshme do të avinte NATO përballë Rusisë si aleatë besnike dhe historike e Jugosllavisë. Ky konflikt do dikte jashtë hapësirave të Ballkanit perëndimor dhe do të prahapej në tërgarishullin e Ballkanit dhe hapësirat e Mesdheut. Geopolitika e Ballkanit nuk ishte ajo e ditët e sotme. Prandaj për të bllokuar ose për të abonuar sa më shumë kalimin e flotës ruse nga Bosforin e Mesdhe, atashe ushtarak i Shqipërisë kolonel Hajro Limaj, i cili në këtë krizë ishte atashe ushtarak edhe për Kosovën e të gjithë komin shqiptar, ishte tepër aktiv në takimet me ministrin e mbrojtjes, shefin e shtatë madhurisë dhe komandantët e forcëve të armatosura të Turqisë, dhe objektivi u realizua. Koridori ajror nga Turqia dhe dorëzimi Miloševićit. Bombardimet që vazhdojnë në forcat ajrore të NATO-s në përmjet koridoreve ajrore përëndimore dhe jugore që hynë në Jugoslavi nuk po i gjynisonin akoma Miloševićin. Qeveria turke vendosi që bazat ushtarake ajrore të Anadolit dhe Frakastuke të malonin në dispozicion të detashmenteve ajrore amerikane dhe turke. Ishte koha kur qeveria greke nuk e pranoi kërkesën e NATO-s për hapjen e koridorit ajror për kalimin e avionëve ushtarak të NATO-s në Jugoslavi, ndërsa Bullgaria, mbas shumë hezitimesh, e miratoi koridorin ajror që do të fillonte nga Turqia perëndimore në Bullgari ose Rumani, dhe do të përfundonte në hapësirë veriore të Serbisë dhe Kosovës. Në bazat ushtarake të Turqisë perëndimore do të dislokoheshin 72 avion ushtarak të NATO-s, nga të cilët 54 avion amerikan dhe 18 të tjerë që 16 të ishin të forcave ushtarake të Turqisë. Kosova do të shliruan nga Serbia, në këto kushte Miloševiqi u dynjizua, pranoi humbjen duke tërhequr forcat pushtuese të tij nga Kosova. Turqia nevojë dhe dislokoi në Kosovë 987 trupa ushtarake. Në 15 qershor 1999, kryeministri Eçebi deklaroi se e armia Kosovës është shumë e dyshimt dhe shqetësuese. Ekziston mundësia e ndarjes së Kosovës në disa rajone. Nevojitet të vihet në rendin e ditës çështja e zgjidhjes politike. Gjatë kësaj kohë, për fat të keq, Rusia ka krijuar një set problemesh në marrëdhëniet me NATO. Në fillimin e pastrimit etnik me datën 2 prill 1999, presidenti Demirel deklaroi se NATO, ashtu siç vendosi, filloi sulme tajrore për zgjidhjen e çështjes së Kosovës në kushtet e një katastrofe njerëzore, do të mos strihet nga vazhdimi intensiv i bombardimeve dhe përdorimi i forcës nga Jugosllavisë, por nga ana tjetër do të angazhohet drejt për drejt edhe për zgjidhjen dhe përballimin e valës së refugjatëve. Turqia mbështetet fuqishëm për ballimin e vështirësive tepër serioze nga valët e refugjatëve të Kosovës që qëndruan në Shqipëri dhe në Turqi. Nga Ankaraja dhe Stambolli u dërguan me 10 makina tir që sillnin mbështetjen logjistike në Tiranë dhe në Elbasan, ndërsa nga Ankaraja në Tiranë fluturonin avionet kargo. Në Elbasan u ngritën kampin e refugjatëve për 10.000 vetë, ndërsa në Edirinën turke u ngritën kampet e strehimit për 20.000 kosovarë që u transportuan me avion nga Maqedonia. Gjithashtu në Maqedoni, Turqia ngriti një qytet me çadra për 10.000 kosovarë të tjerë. Për realizimin e të gjithë kësaj mbështetje, kolonel Limaj ishte bërë konsulent i grupit të emergjencave që ishte krijuar në shtat mallori dhe përfishte nga Ankaraja maure dhe avionet kargo që dërgoheshin në mbështetje të refugjatëve. Dy hera i shkoi direkt në kampin e Edirnes, ku ishin strehuar mbi 20.000 kosovarë. Atashe ushtarak i Shqipërisë, kolonel Limaj, ishte bërë pjesë integrale me vendimarrjet e shtetit turk. Për këto vlera ai pritej nga presidentet e dy vendeve, Sali Berisha, Recep Mejdani dhe Süleyman Demirel, nga kryeministrat Bashkim Firo dhe Pandri Majton nga Shqipëria dhe nga Tansu Çiller, Erbakan dhe Eçebit nga Turqia, nga ministrat e mbrojtjes Safet Gjulani, Shaqim Bukaj, Sabit Brokaj, Ivan Hajdaraga nga Shqipëria dhe nga Mehmet Gülhan, Vefat Taner, Oltan Sungurlu, Ismet Seckin, Hikmet Sami Turk dhe Sabahattin Çakmak Oglu nga Turqia.
kredibiliteti kolonel Hajro Limajt në Republikën e Turqisë tregohet mjaft mirë kur të gjithë ministrat e mbrojtjes së Shqipërisë me kohën që ishte atashe ushtar pritëshin një takim të veçantë edhe nga presidenti i Turqisë Süleyman Demirel. Kolonel Hajro Limaj ishte një diplomat që shquhet për devotshmëri, përgjegjshmëri, profesionalizëm dhe idealizëm të lartë, të cilat i vendosin në shërbim të vendit dhe të shtetit që përfaqësonte, duke qëndruar mbi interesat e ngushta partiake dhe të konjunkturave politike. Këto e kanë ndihmuar atë të jetë shumë i vlerësuar dhe i nderuar nga të gjitha stafet në Ministrinë e Mbrojtjes, të shikohet dhe paraqitet si një diplomat dhe zyrtar model për nivelin e lartë të angazhimit, seriozitetit dhe përgjegjshmërisë në përmbushjen e detyrave, në komunikim dhe bashkëpunimin e provave dhe kolegët në dikasterin e tij në Tiranë, me qeveritarët dhe drejtuesit e lartë ushtarak të Turqisë, si dhe me homologët e tij nga vendet e tjera të akredituar me të njëjtat detyra në Turqi. Pikërisht për këto vlera, ati u propozuan detyra të tjera të rëndësishme, brenda dhe jashtë shtetit, si ministri i punëve të brendshme, dhe në vonë atashe ushtarak në Gjermani. Për të mbrojtur dhe mbrojtur pastërtim dhe dignitetin e tij nga paqëndrueshmëritë politike dhe të politikanëve me të cilët të do të punonte, Hajro Limaj nuk i pranoi këto detyra të reja. Vlerat e tij ka shtrëngur mjaft mirë edhe ish ministri i mbrojtjes Sabit Brokaj. Dy atashe ushtarak kanë bërë histori në Shqipëri, kolonel Halim Ramohito në Moskë dhe kolonel Hajro Limaj në Ankara. I pari në mbrojtje të Shqipërisë me prishin e marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik dhe daljen nga Traktati i Varshavës, i dyti me ngritjen e shtetit turk në mbrojtje të Shqipërisë gjatë krizës e vitit 1997 dhe çlirimin e Kosovës në 1999. Publicistika. Në vitet 1973, Hajro Limaj nisi jetën publicitar. Filloi të shkruaj intensivisht në shtypin e Kozë dhe në Radio Tirana. Shkrimet e asaj kohë kryesisht ishin për vendimin, historinë, luftën, sakrificat dhe punën e vranishtit dhe të vranishtjotëve. Punën zyrtare jashtë shtetit gjatë periudhave 1979-1988 dhe 1993-2000 e kufizuan angazhimin publicistik. Ai rritoni në vitit 2001 veçanërisht në gazetat Shekulli, Koajon, Metropol, Panorama, Balkan, me botimin e rrëth 1200 analizave dhe komenteve për zhvillimet e prendshme dhe ato ndërkombëtare. Pikpamjet dhe qëndrimet e tij zoti Limaj i ka shtrëu dhe vazhdon t'i paraqes edhe në përmjet debateve televizive në televizionin shqiptar, Ora News, Channel One, Radio Televizionin Turk, Kanali Par, Top Channel News 24 e të tjerë. Librat e shtruar dhe debatuar nga Hajro Limaj, Bota Shqiptarë dhe Sigurimi Kombëtar 2004, midis Ankarës dhe Tiranës në shqip dhe turqisht 2012 dhe 2014, me kërkim të demokratisë kushtetuese 2014 dhe me bashkautorin Mikado Shako Hoxha, historiku iranishtit 2011, sot janë në të gjitha bibliotekat e vendit, si dhe në disa bibliotekat e vendeve të huaja, si në Angli, Turqi e të tjera. Aktualisht është në përfundim të librit të 5, Karriera e një zbulusi midis intrigash dhe rrezikësh. Për të kuptuar vlerat dhe jonën e këtyre librave, ndihmojnë edhe vlerësimet që janë bërë autorit në parathënjet e tyre apo në recenzionet e botuara në gazeta. Kështu publicisti, shkrimtari dhe ish diplomati Cevat Mustafa, mes e tjerave në parathënjen e librit midis Ankarës dhe Tiranës shprehet se zoti Limaj nëpërmjet botimeve në media shqiptare të huaj apo nëpërmjet konferencave të ndryshme jashtë shtetit është bërë një personalitet publik me identitet në të gjithë botën shqiptare dhe përtesaj. Libri midis Ankarës dhe Tiranës i shërbej dhe do t'i shërbej edhe më shumë forcimit e marrëdhënieve të vazhdueshme të sinqerta dhe miqësore midis dy popujve tanë, ai do të ketë një libër referencë për diplomacinë, historinë dhe studentët e marrëdhënieve ndërkombëtare të dy vendeve dhe shumë të tjerë. Ashtu si libri Bota Shqiptare dhe Sigurimi Kombëtar me 490 faqe botuar në mesëvenën e vitit 2005 dhe që në vitin 2010 Old Bookstores e ka radhitur në librat më të mirë të studiuzve evropian për shkencat politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare, edhe ky libër është shkritur me interes dhe shpeshtuar po aqsej. Shkrimtari dhe akademiku Tritur Agolli në promovimin e librit Bota Shqiptare dhe Sigurimi Kombëtar bëri një pasqyrë të qartë dhe koncize të tematikës dhe problematikës e artikujve. Ai tha se shumë shkrimi të Hajrës si kam lexuar në shtypin tonë, ato të ngjallin interes për vlerat dhe mesazhet e tyre. Dhe më i rëndësishëm është fakti që Bota Shqiptare paraqitet në të gjithë shtririn e saj, në Shqipërinë, shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë, të marrë të zi e të diasporës, me problemet që haset në kushën e integrimit e të demokratizimit e tyre dhe me përpjeket për afirmimit dhe forcimit e identitetit kombëtar. Gjithashtu Agolli vlerësoi faktin që Sigurimi Kombëtar paraqitet i vështruar dhe i lidhur edhe me komponentet e tjera të rëndësishme, e në radhë të parë me forcimin e ekonomisë, të bujqësisë e të mirëqenjes të popullit, me ruajtjen e ambientit, të shëndetit dhe të jetës së çdo qytetari. Duke folur në mënyrë figurative, Agolli tha se shkrimet e botuara në libër ngjajnë me vajzat në një vallë të bukur.
Abdur Mustafaj, gazetar dhe shkrimtar në vlerësimet e tij debatuar në gazetën Telegraf për librin e Zotit Limaj në kërkim të demokracisë kushtetuese, shtrunë se në këtë libër të analistit e njohur Hajro Limaj hidhet dritë mbi dukuri e fakte të rëndësishme duke ju përgjigjur pyetjeve si është e si duhet të jetë demokracia të ne në raport me Evropën e të ndërruar. Moshtin e këtij libri me vlerë e përbën veshtrimin mbi demokracinë të tepit universale që qytetarët e shtetit antik të Athinës e quanin fuqi dhe sundim të popullit. U dedikuan nga përmbajtja e materialeve si dhe trajtimi i analizave e problemeve dhe fenomeneve të politikës ekonomike, sociale dhe ndërkombëtare. Më them se ky libër është shkruar për të gjithë dhe është në shërbim të gjithëve. Autori i librit nëpërmjet faktesh të realitetit të sotëm u bën një analizë kritike të rolit të veprimtarisë politikanëve tam, sidomos atyre hiqvëndëse që janë të kënaqur se prodhojnë ligje për popullin dhe akoma më të kënaqur janë kur i shkelin vetë ato. Historiku i branishtit i hartuar me një grup të gjerë autorësh të drejtuar nga shkencëtari Mikado Shapo Hoxha dhe Hajro Limaj, botuar me rastin e miqin njëkore të shpadit se pavarësit se kombi shqiptar, e vështuar nga shumë shkencëtare, historianë dhe media shqiptare. A i të shumë se historia, jeta dhe vepra e këti fshati janë të pantara nga kretë zona e Lumit e Borës, krahina e Mesafrikut, Kurve Leshit e Bregut e Tepit. Lëvizja komentare shqiptare për gjiri e pavarësi si integrali e veprave të gjitha zonave e komuniteteve përpërse, ka në zëmilit e saj edhe kontributin e vrani shiotve. Këshëti nga Brisë është gjendur me vijën e partë të përpjekjeve dhe sakrificave se që janë mbështetja që ata i dhanë lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe pritjes vllazërore ardhëtare që i bën Abdulfrashit, pjesëmarrja në luftime tek pesë kushtet e Janinës që është përjetuar në elegji magjikote Janino, lufta në Meçon, përshëndetja e ndotë dhe mbështetja e Ismail Qemalit në fshat Grimi qytet patriotike në mbështetje të mbrojtjes së flamurit të plot, pjesëmarrja e gjerë në luftën kundër antarëve grek në vitin 1914 dhe kundër pushtruesve italian në luftën e Vlorës 1920, ku vetëm prej këtij fshati jepet një listë prej 236 vulletarësh, ndërmjetësa në kompresin e parë të Labriks 1924, mobilizimi pa rezerva në luftet antifashiste nacionale shqiptare me krimin e të gjitha strukturave qeverise në shërbim të luftës. Qetën partizane Sali Murati e aktet territoriale, ku shënon 63 dëshmor dhe dyrën të popullit e të tjerë, është një fshat martirë. Libri fundit i Zotit Limaj një karriere sukseshme, vides intrigash dhe rëziqesh, i kushtot mësimeve dhe përbojës që ka grumbulluar nga jeta dhe karriere ti e sukseshme, për shkurisori se cilës është se me sa vështërsi për balët i drejtit dhe ndrojtës i vërtetës, kur eqen e karriere në krahasim me të tjerët. Ajo është një lukë psikologike dhe shpeshe rëzikshme për të ardhën dhe jetën e njeriu. Do të ndeshesh me mashtruesit, intrigantët, të korruptuarit, servilit, imoralet, hajdutët, të paaftët e cilët fatkeqësisht përbëjnë shumicë të konsiderueshme në zyrat e shtetit dhe të qeverisjeve. Por, a imri në konkluzionin se kur je i pastër, i ndershëm, punëtor dhe shumë i suksesshëm, edhe pse vështirë përgjithsisht fitohet mbi shpithjet dhe intrigat. Është një libër me shumë vlera edukative, i cili më përmet pasqyrimit të realiteteve ngjarjeve dhe përballjeve që ndodhin sot, bën cilje për ndeshmëri, për kushtimin dhe vetmohim, për interesat e shoqërisë edhe të kombit shqiptar. Por Zoti Hajro Limaj ka edhe një kontribut tjetër, rezultatet e të cilit tashmë janë evidente. A ishtë një nga personalitetet e cili me këshilla të apëpamse dhe mbështetje vizionare që u ka dhënë drejtuesve të kompanisë arsimore Turku Tosa dhe Fondacionit Arsimor Gulistan në Shqipëri, ato sot janë shkollat më elitare të shtrira në Tiranë, Durrës dhe Shkodër. Vitet e fundit këtij sistemi arsimor i ushtrua dhe Universiteti Epoka ku arsimon me qindra studentë shqiptarë të huaj në Fakultetin e Inxhinierive të Ekonomikut e Administrimit dhe të Diplomacisë me Juridikun. Ky sistem arsimor me të gjitha ranglisat botërore vlerësohet jo vetëm i pari në Shqipëri, por edhe të rëndësishëm edhe në botë. Ky është prezantim i shkurtër i jetës edhe veprës së Zotit Hajro Limaj, birit të Vlorës, me gradën ushtarak të kolonelit, me gradën diplomatike të ministrit kryeshtar, me dekoratën e punës klasi parë, me titull personalitet i shquar i qartë të Vlorë dhe personalitet i shquar i Labrisë. Ai sot bëhet edhe qytetar deri në Vlorës. Është nga kuadrët e veçantë i cili punoj me përkushtim për mbrojtjen dhe sigurinë kombëtare, që përfaqësoj vendin denësisht brenda dhe jashtë shtetit në të dy sisteme dërsa sot, me shkrimet dhe komentet e ti vërëndëzërin për një Shqipëri më të konsoliduar, më ligjore, më demokratike dhe mbi gjitha për një trajtim social të shtresave të popullsisë në nevojë. Kryetare Këshillit të Bashkisë Zor për të dorëzuar titullin.
përshëndetje të gjithëve. Së pari, kërkoj ndjesë për vonesë. Ndodh në momente që i dëshiron shumë për të qenë shumë korekt, dhe ndodh edhe kështu si në ndodhi dhe sot. Përsëri, kërkoj ndjesë. Së dyti, jam shumë e nderuar që si kryetare Këshillit Bashkiak, përfaqësoj gjithë mendimin e këshilltarëve të Këshillit Bashkiak për të nderuar personalitete të tilla të shquara siç janë sot në sallën tonë. Së dyti, falenderoj shumë Zotin Hajro Limaj, i cili na pruri gjithë këtë rezume të jetës së tij, por njëkohësisht edhe për të njohur gjithçka që është zhvilluar me Shqipërinë dhe me te. Pavarësisht që e kaloj pak limitin e kohës, ne e lejuam, për arsye sepse me patjetër qytetarët duhet të dinë dhe duhet të njohin personalitetet të tilla që janë më specifikë se sa ata që janë të zakonshëm. Gjithsesi, unë i uroj suksese. Për Shqipëri dhe komin shqiptar, me lartësinë në Vlorën, për cila ishte në zëmër dhe shpirit tonë përditshëm. Kur punonim ato kohë, nuk mendonim se do vlerësoheshim apo do dekoroheshim sot apo të ardhmen na punë që kemi bërë. Ne ishim njerëz idealistë. Kishim bërë në Shqipëri të ardhur me pasion, me përkushtim, dhe pasuria më e madhe jone që kombi dhe pasërtia shpirtërore dhe morale jona. Dhe ju leke dhe pasurit, si që bëjnë shumica fatkesisht të atyre që drejkojnë Shqipëri në 25 vjetë. Ky që dalim e matë me disnë dhe tyre. Që të realizojë këtë detyra dhe që nërishtë të 97 dhe Shqipëri që i pikpytet të madhe, e të redhe nëtës Kosova, cila u këthyre në gjak, nuk ishte leti bine shtetet e tjera që do të bëshin kallë dhe në prositanë. Na duhet që në vërritë rrugës diplomatike shumë të hollë dhe shumë të shkathët, të ingrinim ata në këmë në interesat tona kontarë të cilë, dhe sot që realizohë shumë mirë. U jam shumë i knatër kësot në kësallë kam dhe ishë një si të të brodhje, të Zabri Droka jo. Një figurë e shquar të mëtare, jo të lojnjate, i cili periullë një kjenë ministri brodhjes, komunikonin dhe realizuam shumë objektiva të mëdha, me distyre për Vlorën Pasha Limanin në Akademinë e Forcët Detare. Aksimua dhe kvalifikua me kina dhe mija studentë të shtrakë të cilë fatkesi shumë sot për politikat i bëhen se janë fare pjesë e forzë armatosura.
Jam i një zgjorës time, dhe një që ti më lindi. U jam i një zgjë shqiptarë dhe dërshëm, se shqiptarë dhe që ka. Prandaj, ta një kënosh, ke filluar të shkruaj një historinë, jo pak të letë luftës totë, e cila ka lëkë ka limpi. Shqepat që bëni flotat me zdenë, dhe forët të kësorë që dhe objekt zbulimi, kundër Shqipëris, dhe jo këta që duen më hojnë, atë periudë luft e shumë dërështi psikologike, dhe atë luft e cila Shqipërinë e shmanë nga një pushtim ose një repriptim në teshëm. Këto fakte janë arshivat shtetore dhe mesisë mbrojtjes dhe nuk mund të thonë nga politikanë që roditur. Ato janë dokumenta dhe cilat historiana dhe historie do të arshivoj dhe të zjeri ditë në pahë. Farim dhe dhërë dhe nuk të kosëm. Për momentin edhe emocionet të bëjmë të vetën, motivacioni nuk lexuar, kështu që mund ta themi këtë. I jep titull i lartë qytetar nderi Vlorës zoti Tajro Pimaj me këtë motivacion. Personalitet i shuar në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë kombëtare. Publicist i prekë dhe diplomat karriere, shembull i përfaqësimit të një tokë të vendeton brenda dhe jashtë tij. Intelektual, erudit dhe komunikues, trashëgimtar i denjë familjes Shara, shembull për kushtimin e ndershmërisë për brezat e tij. Në pamundësi të të qenë familjarët pasi janë Amerikë, e shoqja dhe vajza, i dërguam, por është e pamundur, do me thënë që të ishte sot këtu prezent. Me gjitha të, ne ndjejmë detyrim ndaj këtij qytetari edhe ndaj gjithë qytetarëve të cilët kanë dhënë kontribut dhe janë shprehje e vullnetit të qiellave bashkiake. Kështu që unë sot me shumë kënaqësi do të dëshiroja që të jepja familjare, por ndërkohë e marrim gjithë qytetarët këtë vlerë të Elan Sharës. Dhe tani për të përshëndetur këtë ceremoni dhe të gjithë ju ftojmë këngëtare Ludmila Baballoku. I përshëndes urime të gjithë pjesëmarrësve dhe të gjithë atyre që meritojnë me vërtet vlerësime dhe i arrin ditës si vlerësojnë. Do të përshëndes kryetarin e bashkisë tonë, zotin Luqalevi, dhe zotin e Krishimit të Qarkut, Zojë Vojsava Shkuta i që bërë të pamundur që të jetë bashkë në dhe të rëtej për mështetje që jepi të gjithë. Shaklak me, ki prak të njeje, për së dhe freje. Kune ki dhe kje, ki se për nuke, sa të vërdi vërë të të le. Zëngra e tua, Shukit tua, dhe nga e tua, po e u të ruan, du, du, du,
Tiranës. Kalojmë nga dhëmbja të Ester Tiranës. Për Zotin që ma dalën. Qimale Rapoballa ka lindur në shkurt një 1929 në qytetin e Delvinës. I ngelur jetim në moshën 6 vjeçare, një fëmijë e edukuar me përgjegjësi për familjen, detyroi të lërë qytetin e lindjes, aty ku vështirësit për të jetuar ishin të mëdha, e vendoset në qytetin e Vlorës në vitet 1940. Gjatë kësaj periudhe, në vitin 42-45, filloi Lëvizja Nacional Shtrimtare, të cilën edhe unë u aktivizova. Në vitin 1923, tentova të ndilja partizan, por për shkak të shëndetit dhe të moshës nuk po pranua, por më aktivizuan në qendrat propagandistike dhe në fond në njësitë ku erile të Vlorës. Gjatë viteve 1942-1944, vite televizijës nacional shërimtare, frimat patriotike nuk mund të mos prekte ndërgjegjen e të riut, që u aktivizuan në televizijë në qytetin e Vlorës. Qlirimi Shqipëris e gjeti Qemali në punë në skete, më pas në një furgu të ushtarake. Me krimin e kooperativeve të konsumit, u bëdhe kolektivizimi i furave të bukës ku Qemali ku caktua si përgjegjës teknik dhe në prill të vitit 1926. Pas prillit të vitit 1926, u caktua si përgjegjës në dyqanet e ndërtimit dhe të vegave kujësore dhe në shtator të vitit 1927. Në shtator të vitit 1927 dhe në maj të 28-ës, ishe drejtues i ndërmarjes e drithrave vlorë. Në maj të 28-ës dhe në dhjetor të 29-ës, shkon në brigadë vulletare si komandant i brigadës. Përndim dhe urudhën duhës Tiranë. Më vonë, si të kuadër profesionist në Komitetin Qendror të Rinisë të Aksionit të Ndryshme e Qendërmer të Rini. Për cilësit dhe aftësit e rralla dhe me një pikurit të parakoshme, ku të kënjëri u shfaqen binqën talenti dhe inteligenca të keprorët e ti. Në basi baron në shtërim në 20 vjetor të 1952, u zgjodh kryetari organizatës profesionale të minierës e Selenicës. Këtu kemi të bëjmë me një përvojt kretëre, ndryshe nga jo ushtërisë. Për falë aftësive dhe të kërralla e plot përkushtim, Qimali kreu me devoqëmëri këtë dhe tyrë deri në tetor të vitit 1953, duke treguar se kishin të bëni me një kuadër tepër të përgatitur dhe një karriere të perspektivës. Emërohet si kryetar i organizatës profesionale të qarkut Vlorës, a i aty mbulon dhe sektorin e industrisë së ndërtimit, të transportit, të minierave, të geologjisë deri në nëntor të vitit 1955. Në muaj nëntor të vitit 1955, u emërua kryetar i bashkimit të kooperativave artizanale të qytetit të Vlorës, deri në shtator të vitit 1956. Pasi përfundoi studimet në shkollën e mesme tregtare Vlorë në vitin 1956, filloi studimet e larta në Fakultetin e Ekonomisë në Universitetin e Tiranës, për të diplomuar në vitin 1959 si ekonomist në sektorin e industrisë. Gjatë gjithë jetës dhe aktivitetit të tij profesional, do të karakterizohej nga një përkushtim, ndërgjegje dhe profesionalizëm i lartë, për të shërbyer njerëzve të qytetit të tij pa u lodhur, me orë e pa orë, ditë e natë. Eksperiencat dhe specializimet brenda dhe jashtë vendit bënë që çdo detyrë që i ngarkohej ta realizonte me sukses. Në muajin maj të vitit 1970, u emërua shefi seksionit komunal në Komitetin Ekzekutiv të Rrethit të Vlorës, aty ku ka dhënë një kontribut tepër të çmuar, është dalluar për aksionet që organizoheshin për elektrifikimin e fshatit në ndërtim të banesave në punë vullnetare, ku ndashin mesatarisht 1000 apartamente në punë publike, gjithashtu në ndërtimin e ujësielcave dhe të kanalizimeve. Të gjithë banorët të zonës ku ka punuar Qimali ruajnë konsiderat për punën që ka bërë. Për devotshmërin, për fjalën e urtë të dashur me të gjithë. Për të respekt që i gëzonte të gjitha detyrat që i ngarkoheshin, e emëruan drejtor në ndërmarrjen tregtare të shitbjerjes në Vlorë, në tetor të vitit 1971. Aktiviteti i kësaj ndërmarrje u ndje më njëherë se po ai filloi si drejtues kryesor i kësaj ndërmarrje. Drejtimi i kësaj ndërmarrje me drejtor Qemal Balla pati një rritje të dukshme. A
ai fitoj simpatin e popullit organeve drejtuese në Vlorë e në qendër. Ai u bë për hapse një stili të ri drejtimi. Për vite me radhë, deri në dalje në pension, punoi si drejtues i ndërmarjes tregtare të Shqiplerjes. Menqyria, seriositeti në punë dhe dashuria për njerëzit ishin dyte që e bën që Malin njeriu më të respektuar e të adhuruar në rrethin e gjerë të njerëzve, me të cilët e lidhte puna ose jo. Është cilësuar nga Ministria e Tregtisë së kohës si një nga drejtuesit model, ku eksperienca e tij bëi shembull për gjithë ndërmarrjet tregtare të vendit, dekoruar disa herë për kontribute dhe merita të veçanta. Qeman Balla është njeri që është quhet për vlerat të veçanta dhe në jetën shoqërore të qytetit të Vlorës. Njeri i urtë dhe i thjeshtë, gjithmonë ka mbajtur pranë njerëz në nevojë dhe ka shërbyer me mendimin e tij intelektual për brezat e vjetër e të rinj. Kudo të shkosh sot dhe këdo që të takosh, kur flet për Qemalin, çdo kush e ruan në mendje respektin dhe konsideratën për njeriu me vlera të larta morale, intelektuale dhe qytetare. Durin pension, por ai nuk është kuput nga shokët i do dhe i respekton vazhdimisht. Dhe u gjëmur pranë tyre në rast të gëzimi e fatkeqësia. Me daljen e pension, të aktivizuar në punë të vazhduar në shokërore. Për merit pune, është lavdëruar dhe dekoruar nga kuvendi popullor me medalje dhe urdhër pobrashk. Me shokur Gjeman, vazhdo në rastin mundësia të punoj për një kohë mbi 22 vjetë në ndërmarje të rektare Shqiplerjes. Gjemani si drejtues kryesor, bëllote një sektor të vështirë për rrethin e Vlorës, sepse drejtote gjithë tregtin e fshatit, duke marë parasysh terenin e vështirë, duke marë parasysh problemet e mëdha, mungesët që kishtë në atë kohë për mangë atyre, dhe gjithë problemet e tjera që përfshinte e koha. Dhe si një ekonomist i përgatitur, si një kuadër me përvoj, mobilizonte edhe punojshet e tjerë, organizonte zbatimin e tyre në praktikë. Kënaqësi që mas ka një vjetësh të apojnë me ishtë drejtorin tim, me një njëri që ka qenë e përkushtuar, me një që në shpesh në punën e vetë, dhe më vjej kënaqësi sot dhe më vjen mirë që është po aji që kam patur dikur unë drejtor, dhe më dhëmë vazhdojnë të ruaj atë forcëm, atë vitalitetin e tjerë, atë mardhënje njërzore me disë drejtorit edhe një funksis e shumë. Me Qemalin kam punuar 20 ca vjetë. Dhe kur erdhi Qeman Balla në ndëmarje tonë, bërë një këpes kolosale, shtoj në gjitha fshatrat, shtoj dyqane, hapi dyqane, dhe që nga Poshi dhe deri në Kuqë, ky hapi një hapësirë të madhe për popullin e asaj zone. Në vitin 70 erdhi në bashkimin e Vlorës, aty ka qenë kurma të jashtëzakonshme dhe ka vlerësuar të gjitha strukturat shtetërore dhe partiake, jo vetëm në Vlorë, por edhe te Vlorës. Në një takim të parë, kur filloj punën në fjerë, kalem për shqytë të jasë akonjë në kohë që ishe ministrë Viktor Nuqi. I vetë një njeri që nuk gjenë do të lafe më të spikatorë, që ka qenë njeri shumë i kompetuar, që në komunikim me njerëzit nuk ka pranuar asë njerë që të ketë shpatje se viliski. Unë që më balën, para viteve të 1975, nuk kam njërë, por kisha dëgjuar për të fjalë të mira, sepse ai kishte punuar në disa ndërmarrje të shumta të rrethit të Vlorës dhe ishte njohur si një kuadër i spikatur me vlera të mirëfillta intelektuale. Bregu, si dhe kryetarin e bashkisë, zotin Dritan Leli, për të dorëzuar.
shumë t'ja lexoj vetë motivacionin që Malit, sepse mendoj që është ata njerëzit që kudo ku përmendej kishte gjithmonë mendim pozitiv. Dhe ndjehem unë më shumë i vlerësuar sesa që Mali që sot lexoj titullin qytetar nderi për një drejtë të nderuar si ai. Veprimtari të shquar gjatë luftës antifashiste nacional shqiptare, embleme qytetit për aftësi drejtuese dhe komunikuese duke frymëzuar kuadrot dhe punojësit e rinj me shembullin e sakrificës dhe profesionalizmit. Që malin gjithë shkallët me kaq vështirësi, duke na demonstruar të gjithëve se sa shumë punë bëri në jetë për të shërbyer qytetin, për të shërbyer njerëzve, për të shërbyer familjes, sigurisht që kjo më krijon një emocion. Dhe të kesh emocion përpara këtyre njerëzve është gjëja më normale. Dhe sigurisht që të heqë dhe merakun e zotit Dino, që tha kryetari bashkisë ku është, kryetari bashkisë është këtu. Kryetari bashkisë është gjithmonë me ju. Për të mbështetur, për të punuar, për të treguar të gjithëve, sepse se të gjithë së bashku mund të bëjmë më të mirën. Dhe me të gjitha, të gjithë së bashku bëjmë të mirën kur vlerësojmë ata që lanë gjurmë në jetën e qytetit. Dhe që Mali është një nga ata. Falenderoj Këshillin Bashkiak, të gjithë qokët dhe qokët që marë pjesë në këtë manifestim për nderimin tim. Unë jam dhe për falimderit gjithë Vlorës, qytetit dhe qatit. Falimderit gjithë. Që Mali edhe sot në ditën më të rëndësishme të jetët vetë nuk aron të jetë modest dhe modestia është cilësi e njerëzve të mëdhenjë. Zakonisht, unë pjesën më të madhe të rinisë time kanë kaluar këtu përballë kinoteatrit, te lagja e tre racave. Ku mbiemri Bregu ishte nga mbiemrat që spikaste në atë kohë. Dhe kur erdhi propozimi që Irfan Bregu të ishte një nga njerëzit që do të meritonte titullin qytetar nderi, sigurisht që kujtova ato që kisha përjetuar dhe gjithë kujtimet e tjera që më lidhin me një mbiemër të tillë. Jam i nderuar sot që jap titullin qytetar nderi zotit Irfan Bregu. Me motivacionin për kontribut të shquar në fushën e mësimdhënies, ikon e edukimit dhe formimit të brezit të rinj, krijues i talentuar në fushën e letërsisë dhe të arteve. Falenderoj
të gjithë ata që u bën pjesë e iniciativës për të propozuar temën për qytetarët deri në qytetin e Vlorës. I uroj zotit Bregu shërim të shpejtë dhe kurdo që të jetë i mundur, është i mirëpritur në zyrën time në Bashkinë e Vlorës, që do të rreqë titull të madh të cilin qyteti ja rezervon pak njerëzve. Sa mirë do ishte që të meritoni të gjithë një titull të tillë, por unë jam i bindur që këta njerëz me punën e tyre, pavarësisht se të gjithë nuk janë dakord, sa janë pro, sa janë kundër, përgjithsisht kur ka situata të tilla, ka mbështetës dhe kundërshtar. Po të them që në këtë rast mbështetësit janë të shumtë. Nuk e kisha fjalën për Ilfanin, sepse Ilfani është nga ata zotërinë të radhë, po për çdo kënd. Çdo vendimarrje që merr në kryebashkiak përgjithsisht ka ata njerëz që janë pro dhe njerëz që janë kundër. Por e rëndësishme është që ne të bëjmë më të mirën për qytetin dhe në vlerësimin e njerëzve të zgjedhim ata që janë më të spikatur. Ju uroj dhe një shërim të shpejtë të nderuarit mik dhe një njeriu të nderuar të këtij qyteti që nga sot do të jetë qytetar i nderit të tij. Faleminderit. Këtë vlerësim e quaj detyrë
më së shumti dhe për më shumë në ditët dhe vitet që vijnë. Deri tani ditën shkoj në punë si ditën e parë. Faleminderit. Them shëndetit. Ja dedikoj përsëri këtë vlerësim dhe këtë edukim familjes time, prindërve të mi, vëllezërve, motrave dhe gjithë atyre prindërve të nxënësve që me gjithmonë më kanë vlerësuar dhe më kanë bërë që të nesërmen të reagoj dhe kashin do i gabimi të vogël që ndoshta dhe bëj. Shumë faleminderit. Do të dita justifikoj. Mund të them që e keni justifikuar për deri sa jeni këtu. Dhe ne të gjithë ju jemi minjos për kontributin që keni dhënë për këtë qytet. Faleminderit ju. Ftojmë në skenë zonjën Laureta Petoshati. Mirëjoje qytetit të Florës me motivacioni për kontributin e shquar në vite, në fushën e arsimit, për konsolidimin e shkollës, për edukimin shkencor dhe adetar të shumbrezave të nxënësve, si shenjë vlerësimit dhe simbolik për kushtimit të figurës së ndritur të mësuesit. Zvika Sternfeld, hebreu që erdhi në Shqipëri para disa kohësh, para një muaj, dhe falënderoj gjithë pjesëmarrësit, kryetarin e bashkisë personalisht për vlerësimin e bërë. Do të premtoj që në vazhdim do të jem qytetare dhe një Vlorës dhe një intelektuale e vazhduar. Për të ditu që jam poete, që kam filluar të shkruaj që në moshën 11 vjeç, unë do t'ju përshëndes gjithve me poezinë qyteti, për të treguar mendimin tim se çdo të thotë qyteti dhe qytetari. Qyteti nuk janë pallatet, qyteti janë njerëzit më të lartë se katet. Qyteti im një kryqëzim i shpesht, i fisnikëris me njerëz të thjeshtë. Qyteti s'është fush që prodhon kallinj, por është kurorë kallinj të spikatur. Qyteti më shumë se hapësirë, është kohë për gurë të latuar të matur. Ai ka hopë shpirtëror e durim tronditës dhe heshtje një gjërat kur është potitës. Qyteti ka elegancë, por nuk është dukje, është vetë përmbajtje të mos bie shtutje. Qyteti të gënjenë si kur është argëtim, kur është punë me rejnë si në përtempuj. Ai është mund, shkencë e doktrinë që hetë temele për të tjerë shekuj. Në qytet çdo ikje është një dhimbje, dhe jo çdo dhimbje është një ikje, por çerdhe për libra dhe zogj për të rritje. Mirënjohje qytetit të Vlorës me motivacionin për kontributin dhe krenarinë që për 20 vjet ka dhuruar në kampionatin kombëtar Kampion i Republikës. Një duar të rëgjive të fort, sepse këto vajza kishin në fëmirin e tyre deshi fanelën e flamurtarit në çdo përpjekje, në çdo ndeshje, në çdo fitore, ngrën flamurin e Vlorës lart. Dhe ne të gjithë ju jemi minjohës, urime dhe përgëzime. Dua t'ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe që keni ardhur këtu për të nënderuar edhe respektuar në ekipin e flamurtarit. Dua të falenderoj këshillin bashkiak, kryetarin e bashkisë zotin Leli, për këtë vlerësim dhe me që jemi në ditët e play-offit dhe në fund të kampionatit, dua t'ju them edhe një herë që ne do të bëjmë maksimumin e mundshëm që të mbajmë kupën në qytetin e Vlorës. Ftojmë zonjën Sherife Shanaj.
zonjën Sherife Shanaj për kontributin e shquar të saj. Disa fjalë për zonjën Sherife. Nuk e lexova fare motivacionin, sepse kam biseduar përgjatë fushatës time elektorale dhe së fundmi në një takim të veçantë për fëmijët autik. Atë ditë, në atë takim, ishin ftuar të vinin shumë njerëz. Erdhën pak. Po mua më mjaftoi kjo zonë, që më mbushi ditën, me optimizmin e veçantë që tregonte për mbështetjen e këtyre fëmijëve. Dhe një zonjë e tillë, një qytetar e nderuar, që ditë ketë ndjeshmëri, që ditë të vlerësoj atë që është ndryshe, nuk ka se si tjetë e pavlerësuar dhe mos të meritoj çmimin e mirënjohjes së qytetit. Unë jam mirënjohës për çdo fjalë më ke thënë, për çdo këshillë që më ke dhënë. Dhe do jemi lumtur nëse do mund të bëj të gjitha ato që ti ke në mendje. Sepse vërtet më ke surprizuar atë ditë. Më ke bërë të ndjehem mirë dhe sot jam dy herë vlerësuar që kam mundësinë të t'i jap këtë vlerësim që është asgjë përpara veprës tënde. Zonjën Vojstava Shkurti dhe si kryetare këshillit dhe si nismëtarja e parë në Vlorë që hodhi dorën të këta fëmijë për të cilët unë vlerësohem. Dua të vlerësoj Zotin Dritan, kryetarin e këshillit bashkisë, për mbështetjen që na dha duke zhvilluar një maraton shumë të madhe për këta fëmijë, ndoshta se pjesëmarrja nuk që e dur, por vlerat e saj ishin të mëdha. Këtë vlerësim dua ta ndaj me të gjithë ata prindër që kanë të njëjtin hall, kështu siç e kam unë. Dua ta ndaj me babain e dy fëmijëve jetim që unë kam rritur, pa nënë, djalin tim Altin Shanaj, me të cilin kam kaluar shumë vështirësi që ata arritën të jenë sot në shkollë në klasën e parë. Me të gjithë ata pjesëtarë që më kanë ndihmuar për mirëritjen e fëmijëve, mësuesit, terapistët dhe gjithë kush që më është ndodhur pranë. Dhe në të njëjtën kohë dua të bëj një thirrje në emër të gjithë atyre prindërve që e vuajnë një gjë të tillë, gjithë juve që jeni në sallë, gjithë institucion, gjithë shoqërisë civile, të qëndrojmë sa më pranë këtyre fëmijëve, sa më pranë këtyre familjeve, që dhe ata të integrohen në këtë shoqëri. Duha të them një shprehje të një bashkëmoshatari të fëmijëve të mi. Ata janë si ne, dhe ne jemi si ata. Ata kanë ndjenja dhe dëshira të mëdha. Ne jemi njerëz, njerëz të një toke. Prandaj, ti nduam dhe ti ndihmojmë si pjesëtar të kësaj bote.
këtë vlerësim të qytetit në zyrat e Bashkisë Vlorës. Faleminderit që jeni këtu. Sport kolektiv dhe individualitet, ekipi fëmijëtar gjë mirësh
që punohet me moshat dhe aktivizimi kryer në ekipin e parë është gjithmonë. Është Artemida Myrto, që ja dedikon suksesin trajnerit të saj të basketbollit. Virëndovska prej vitit 2002 e ka lidhur emrin e tij ngushtësisht me ekipin e basketbollit të vajzave të Flamurtarit, ndërsa trofeu i parë vitit 2004-2005 konsiderohet më i rëndësishmi sipas Toskës. Pas 36 trofeve, trajneri Glonjat e quan fat dhe privilegj. Kam pas fat që kam pas në skuadrë basketbollistë shumë të mira, të cilat kanë qenë disiplinuara dhe kanë vepruar jo si individ, po si kolektiv. Kjo ka qenë një kënaqësi në ime, sepse kam pas të bëjmë sportistë cilësore dhe me sportistë cilët bashkë me mua i kanë marrë këto trofe. Asnjëherë trofe nuk merret vetëm. Si trener, po duhet të kesh një skuadër shumë të mirë, duhet të kesh një staf që të mbështet në mbrapa dhe plus tifozëria për njëzët cilën me kam shtetur gjithmonë. Ne sa më shumë trofe marim, aq më shumë i vëmë dhe tyra vete së për të rritur këto rezultate, për të kërkuar dhe trofe të tjera, për të shtuar të trofe që të të rritur. 80 ndeshje ndërkombëtare, 80 përfaqësime me ekipin kombëtar të rriturave, ekipin kombëtar të rejave dhe ekipin e Flamurtarit ka rezultuar të suksesshme për trajnerin Virëndovska. E thënë ndryshe, përballit janë shoqëruar me medalje bronzi në kupën e promocionit në Skoci, medalje argjendi në Luksemburg. Në ndërtimin e trajnerit Toska në vitin 2006, në turneun ndërkombëtar Kupa e Pavarësisë, organizuar dhe zhvilluar në Vlorë, ekipi Flamurtarit të vajzave në basketbol ishte ai që fitoi Kupën e Pavarësisë dhe s'kishte të ndodhte ndryshe. Kemi arritur kënaqësi të madhe duke marrë trofet, duke dalë kampion, duke marrë Kupën Republike. Në këto ambiente ne kemi marrë dorë trokitje me spektatorë blanjat dhe atyre që na kanë mbështetur gjithmonë në të gjitha aktivitetet e ndryshme sportive. Po në këto ambiente kanë ndjerë dhe kënaqësi duke sërritur këto vajza të reja dhe duke i ndjerë dhe sportistët cilësorë, jo vetëm të Flamurtarit, po dhe të ekipit kombëtar shqiptar. Po bën vite që punojmë në këto ambiente dhe ndjejmë kënaqësi sepse në këto ambiente kemi ndarë gëzimin bashkë me shokët dhe miqë që na kanë mbështetur bashkë me spektatorin blanjat. Është një gjë që më shikon si për të marrë shumë trofe, po mos harojmë që mbasur e trofe nuk është vetëm puna ime, po në skuadrës. Pallati i sportit i të i mbushur me spektator, është mbresa e trajnerit Toska. Spektator të cilin ai e quan të mrekullueshëm, pasi suksesi Flamurtarit është ushqyer dhe mbrojtur dhe nga publiku sportdashës Glonjat në vite. Sot pas rreth 14 vitesh, Virëndovska nuk mund ta kuptoj dot jetën e tij pa ekipin e Flamurtarit të basketbollit të vajzave. Pasi çdo trofe dhe çdo kupë është jetë dhe sport, pasion dhe përkushtim. E mbi të gjitha, dashuri e madhe për ekipin dhe vlorën e përfaqësuar nga ekipi i tij i Flamurtarit. Zotin Gjika, për kryetarën e këtuar, Zotin Leri, cili e mbështet të ekipin e basketbollit, si në anën morale dhe financiare,
por mos kujtoni se gjitha këto trofe janë të lehta. Kem pas dhe vështirësi, kem pas dhe të mira. Ka qenë një person i cili ka ndenjë në afër dhe gjithmonë pranë të ekipi i cili qëtë bëjë lesë. Cilë në gjërastit dhe në dërëve në mërë. Të vite, se të veku ka qenë e kjo vështirësi, ka qenë një person i cili ka qenë pranë të ekipi dhe ka ndenjë në gjitha. Shë që falim dhe rritë gjithë.